Rrëfimi i ish-truprojës së Enver Hoxhës, si e shpëtuam nga zbuluesi gjerman, ngjarja që desh na kushtoi shtrenjë. Kur Enverin e ruanim ditë e natë se mos e sulmonin nga jashtë, krejt papritur një çast u sulmua nga brenda. Robi gjerman që ruanim në kasollen e gomarit, ngjitur me shtëpinë ku qëndronte shtabi i përgjithshëm, një moment pakujdesie na shpëtoi nga duart dhe shkoi të vriste Enverin në zyrë. Ngjarja që vijon në kujtimet e Hajredin Meçajt, ish-truprojës së Enverit në vitet e luftës, nuk është krejt e panjohur. Është cekur diku shkarazi në tekstin zyrtar të historisë së luftës antifashiste nacionalçlirimtare të viteve 60, ka folur për të ndonjërin nga ish-anëtarët e shtabit të përgjithshëm. Madje diku e përmend spontanisht edhe Enverin në kujtimet e veta, por në të gjitha këto raste, ngjarja vjen e cunguar, pas përthyrë në detaje rrethanat në të cilat ka ndodhur dhe biografinë e Robit Gjerman, që ato ditë prilli të vitit 44 dergjej në kasollen e gomarit të pronarit të shtëpisë, ku qëndronte e punonte. Shtabi i luftës. Meçaj, duke sjell një kronik të plot të ngjarjes, tregon se mysafiri nga Gjermania kishte mbërritur aty bashkë me një shtetas me origjinë çeke, pasi ishin kapur nga partizanët në zonën e Vlorës. Ai rrëfen çastet e hetimeve që drejtoheshin drejt për drejt nga Enveri dhe pjestarët e tjerë të shtabit, si dhe këmbënguljen e këtyre të fundit për të pohuar misionin e vërtet të tyre. Truproja i Enverit kujton se pas hetimeve intensive, Robi Çek u dënua me pushkatim dhe gjyqi partizan i zhvilluar në Helmës, ndërkohë që me zbuluesin gjerman punoi orë çast për të përfituar ndonjë informacion të rëndësishëm. Mirë po ndodhi ajo që ndodhi, kujton Meçaj, duke pasqyruar çast pas çasti episodin e atentatit ndaj Enverit që mbeti në tentativë. Në Helmës, ngjarja që desh në kushtoi shtrenjë. Hetimet për ushtarakun gjerman i drejtonte vet Enveri. Me orë të zgjatura, intensivisht ai pyetej e pyetej. Porosia e Enver Hoxhës ishte tepër e rrept, asnjë lëshim oficerit gjerman. Është zbulues shumë i rrezikshëm. Duhet ta ruani edhe nga vetvrasja se na prishet shumë punë. Dhe ne oficerin gjerman e lidhëm me hekura gjermane për këmbësh e duarsh. Në një grasht kuajsh e kishim mbyllur dhe e ruanim me shumë kujdes. Diçka për të qeshur, brenda në grasht ishte edhe gomari i gjan Novruzit, me të cilin kishim gjetur belan se nuk na linte reja. Me oficerin gjerman bisedonte veçanërisht Mustafa Gjinishi, mbasi dinte edhe gjuhën gjermane. Mustafajt, Robi i ankoi vazhdimisht dhe ai na porosiste që ta zgjidhnim dhe t'i jepnim edhe ushqim vazhdimisht. Ju përgjigjem se urdhri i Enverit është që të sigurohet, mbasi është shumë i rrezikshëm. Nuk ju ka thënë Enveri që ta lidhni bashkë me gomarët, na foli me ina. I thash, kaq dhe e ka shumë, se të ishte për mua, se mbaja asnjë minutë të gjallë, i kisha dhënë plumbin me kohë. Më pa me ina. E vërteta është se ne e respektonim dhe i bindeshim urdrave të Mustafa Gjinishit, por në këtë rast urdri ishte drejt për drejt nga Tarasi. Kaq mjaftonte për ta kundërshtuar Mustafajn. Një mbasdite vonë më thiri Enveri. Më thot, të merrnim oficerin gjerman dhe ta çonim në një grasht bosh, i cili ishte aty afër në anë të fshatit. Do të merrni dhe dy fener, kini kujdes se do t'ju iki, porositi ai. E morëm oficerin dhe e lidhëm me duar mbrapa me hekura. E çuam në vendin e caktuar. Të pranishëm nga partizanët ishin Karafil Kapo, Niko Dollaku dhe unë. Ne ishim në gatishmëri për çdo rast dhe dëgjonim përkthimin. Aty mësuam se edhe qytetari me origjinë çeke, edhe vet oficeri nuk ishin dezertor, por zbulues. Dëgjuam shpjegimet e oficerit dhe u shqetësuam kur dëgjuam qëllimet e tij ogurzeza ndaj drejtuesve të lëvizjes nacionalçlirimtare. Hetuesia vazhdoi deri vonë. E kthyem prapë në grashtin e gjan Novruzit. Porosia tashmë ishte tepër e rrept, nuk duhej ta zgjidhnim, edhe ushimin duhej t'ia jepnim ashtu duar lidhur. Po ajo që na çuditi më shumë ishte porosia e prerë Enver Hoxhës, askush nuk do të bisedonte me oficerin gjerman. Veçanërisht Mustafa Gjinishin nuk do ta lejoni të bisedoj. Qartë? Natyrisht që për ne ishte urdhër i padiskutueshëm, por ngjarjet rrodhen jashtë parashikimeve tona dhe për pak nga neglizhenca jon, mund të kishte ndodhur një ngjarje e rëndë. Oficerin gjerman e lidhëm mirë e mirë dhe e lam të qetësoj. Deri nga ora 12 shërbimin e kisha unë. Në këtë orë erdhi qazim mali. E pa Robin, e kontrolloi në ishte i lidhur mirë apo jo dhe unë edhe një herë ja përsërita porosit e Tarasit. Oficeri gjerman na kishte mësuar mirë emrat e mbiemrat gjatë kohës që ishte i lirë dhe në përgjithsi na fliste në emër. Sa e pata unë shërbimin, nuk më foli me gojë. Rinte i heshtur e i menduar.
Duhet thënë se qazimi nuk asistoi në hetuesinë e tij dhe nuk dinte hollësira nga pohimet e tij. Qazimi ishte natyrë e butë, i qetë, besonte shumë. Me sa duket, oficeri gjerman na kishte psikologjisur mirë. Afër mëngjesit i flet qazimit në emër. Më zgjidh, i tha, dhe më shpirë për nevoja personale. E kishte studiuar mirë vendin, ai e dinte ku flinte Enver Hoxha mbasi ishte marrë disa ditë me radhë në pyetje edhe nga vetë shoku Enver në zyrën e tij, të cilën e përdorte edhe për të fjetur. Ai e kishte zbuluar se kush ishte udhëheqësi kryesor. Në katin e dytë ishte tualeti i vetëm. Dhe qazimi, mbasi ja zgjidhi duart e këmbët, me mendje lehtësi e dërgoi pikërisht atje, afër dhomës ku flinte Enver Hoxha dhe një pjesë e shtabit. Në korridor ndodhej një katruve e madhe me ujë. Një fener rrinte vazhdimisht i ndezur. Aty ishte një tavolinë dhe një makinë shkrimi. Mbi të, në mur, rrinte varur një automatik anglez. Dera ku flinin shokët e shtabit ndodhej përballë tavolinës. Gjermani i zgjidhur tashmë u fut në tualet. Qazimi qëndronte në korridor e priste daljen e tij me një pushkë në dorë. Po fillonte të zbardhej. Oficeri gjerman doli nga tualeti dhe i tha Qazimit, ndihmom të pi ujë, se s'kam fuqi ta ngre vet enën. Qazimi nuk e lëshoi pushkën për të ngritur katruven, por me njërën dorë rroku enën me ujë. Oficeri gjerman e kapi katruven nga verigët anësore dhe e ngriti drejt fytyrës. Kur e ngriti mendimin e Qazimit deri në lartësinë e fytyrës, ia përplasi me forcë në gjoks dhe ju hodhti rrëmbente pushkën. Gjermani ishte shumë i lodhur nga hetuesia e gjallë. Ai vërtet ishte i fortë, i gjatë 1.80 m, i stërvitur për përleshje, por në këtë rast e kishin lënë fuqi. Duke u kacafytur me Qazimin, Gjermani vuri re automatikun e varur në mur e lëshoi Qazimin dhe usul e mori atë, duke ia dhënë me breshëri drejt Qazimit, i cili ra barkas në korridor. Oficeri mendoi se e vrau dhe u lëshua drejt derës ku flinte Enver Hoxha. Dera ishte e mbyllur. U mundua ta hapte derën duke i rënë me shelma, por ndërkohë Qazimi u ngrit në këmbë. Ky i fundit zdinte ç'të bënte, të qëllonte me armë kishte rrezik të vriste ndonjërin prej shokëve që ishin brenda në dhomë, mbasi gjermani ishte mbështetur te dera. Në këtë kohë, roja që shërbente në obor dha sinjalin e alarmit. Kishim vënë një rregull që rojet për asnjë arsye nuk duhej ta linin vendin e rojes. Dolëm menjëherë. Pyetëm rojen se ç'kishte ndodhur. Ai na shpjegoi se në katin e dytë ka shkuar Qazimi me oficerin gjerman. Dëgjova një breshëri automatiku, na tha ai. U ngjitëm me shpejtësi, me armët gati. Kur po ngjitnim shkallët, dëgjuam një krism të vetme. Sa po u futëm në korridor, pam oficerin gjerman të mbështetur në tavolinën e korridorit. Automatikun e mbante në dorë, e shtrëngonte fort. Dyshemeja ishte plot gjak. Qazimi qëndronte pranë tij në këmbë, pushkën e kishte në gatishmëri. Pyetëm Qazimin nëse ishte bërë ndonjë dëm. Tha se nuk dinte gjë. Gjermani ishte qelluar drejt e në gojë e gjaku i rrithte çurr. Me pistolet i dhash 2-3 plumba dhe ai u plandos në dy sheme. Tashmë ishte gdhir plotësisht. Dolëm në obor. Nga dritarja e dhomës në katin e dytë dikush pyeti, "Çka ngjar?" Ndërkohë doli në dritare edhe Enver Hoxha, na tha të ngjiteshim në katin e dytë. Pyeti dhe ne i shpjeguam ngjarjen, aq sa dinim në ato çaste. Si ishte urdhri, më pyeti mua. Nuk isha në gjendje t'i ktheja përgjigje, nuk doja të rëndoja Qazimin, duke i thënë se ja kisha transmetuar porosinë e tij. I kërkuam leje Enver Hoxhës për të dhënë shpjegime pak më vonë, mbasi ishim të tronditur. Mirë, më tha, merreni atë gjermanin dhe varroseni. U flisni disa grave të lajmë gjakun. Më vonë do bisedojmë. Dola dhe lajmërova nën Nurien, e cila ishte e zonja e shtëpisë, një grua shumë e mirë. Ajo mori dhe dy shoqe të tjera dhe erdhi menjëherë. Kur pan gjermanin të shtrirë, u shqetësuan shumë. Mbas 2 orëve shkuam tek Enveri. Ne tashmë e kishim biseduar me Qazimin. Shokut Taras do t'i themi të vërtetën, i thash. Po, më tha. Shkuam në dhomën e punës së Enverit. Këtu gjetëm dhe Miladinin dhe Ramadan Qitakun. Enveri mu drejtua mua, çfarë urdhri të dhash mbrëm? Ju përgjigja saktësisht. E zbatove, më tha. Po, i thash. I tregova se deri në orën 12 e kisha unë shërbimin dhe mandej ja dorëzova Qazimin. Porosit tuaja ja dhash edhe ati.
me qazimin Enver Hoxha nuk foli fare. E pa që ishte shumë i tronditur, për të na qetësuar na u drejtua të dyve, ne ju kemi mbledhur me kokra misri si djemtrima e besnik. Për ju dhe ne është turp që të vijë një gjerman nga ana e dynjas në zemrën e maleve të Shqipërisë dhe të bëj atenta. Lufta jon nuk humbet se u vrava un apo ndonjë tjetër, por mendoni propagandën e armikut se çdo do i sillnim luftës. Megjithatë ju e kryet detyrën, përfundoi dhe na hodhi dorën në qafë të dyve. U ngritëm që të dy dhe dolëm gati me lot në sy. Kaloi një ngjarje tronditëse. Askush nga ne nuk donte ta kujtonte. Një dit plot diell Enveri doli në obor dhe na tha që të lajmëronim edhe Omer Nishanin, i cili banonte në shtëpinë e Mehmet Myslymit. Doktori, ashtu si që kishte zakon, me një respekt të pakufishëm, sa po erdi, i tha, më kërkove Enver djali, kështu i fliste a i gjithnjë shokut Enver. Madje, neve nga doktori e kishim mësuar emrin e vërtet të Enver Hoxhës, se të gjithë e thërisnim me pseudonimin Taras. Të thira të kalojmë disa minuta se qenë ka një djel i ngrodhë sol. Enveri, kur ishte në humor, kishte qef të këndonte labqe. I tha doktorit, mere atë këngën tënde. Doktori këndonte gjithnjë këngën, vita, ta kam të llojin e qysh do shkosh me djemt jetim. Ja mori doktori dhe shoku Enver ja kthente, ndërsa ne të tjerët mbanim iso. Pas kësaj, Enveri i tha doktorit, mere atë këngën e Balilit. Doktori ja mori, në qaf të peshkopis lufton i biri gjigjis me taboret e rumelis.